Bisedimet mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë duket se kanë hyrë në fazë intensive. Madje një takim i radhës mes palëve pritet të ndodhë këtë ajte. Në këtë takim e ndërmjetësimin e BE-s, palët do të takohen në nivel ekspertësh. Këtë kanë konfirmuar nga zyra e Bashkimit Evropian, duke treguar edhe temat që pritet të shtrohen në tavolinë. Diskutimet në nivelin e ekspertëve do të vazhdojnë këtë javë. Një takim i ri në nivelin e udhëheqësve do zhvillohet më vonë këtë muaj. Temat në diskutim janë kërkesat për komunitetin joshumis dhe zgjidhja e kërkesave të ndërsjella financiare dhe pronave. Se të enjtë në Bruxelles do marë pjesë koordinatori për dialog me Serbinë Skënder Hyseni, e konfirmojnë edhe nga zyra e kryeministrit, por nga kjo e fundit thonë se Hyseni nuk do shkoj i vetëm, me të do shkojnë edhe së paku 4 persona të tjerë. Në koordinatori shtetur për dialogët, që është Skënder Hyseni, shkon profesor Mohamed Mustafa, që është për ekonominë, Ibrahim Akullës, që është për këto persona të zhukur dhe këtu do tjetë tjetër. Me gjashtë është edhe profesor Gazmen Qora, i kështëtari kryeministri, dhe në ekipin për ekonominë, kështë. Por vërejtje për procesin e dialogut kanë shoqëria civile. Kanë zhvilluar një sër të takimesh, me gjitha të kanë refuzuar që t'japin informacione konkrete, lidhur me atë se qëfar po diskutohet nga ato takime, tema konkrete, pra, cila është agenda e takimeve, cili pritet tjetë epilogu këti procesi. Kemi dëgjuar dhe më tani se janë ofër marrëveshjes përfundimtare, me gjitha të një nuk kemi parë ndo një përmbajtje të asaj, të themi draft marrëveshje, cila po thuhet se po përgaditet në Bruxelles. Violeta Haxholli shton se ekzekutivi njëjtë veproi edhe para marrëveshjes në Washington. Si që dim edhe deri tek marrëveshja e Washingtonit, pra deri tek procesi arritjes kësaj marrëveshje, ka pasur shumë paqartësi dhe ka pasur mungesë informacioneve se çfar do të ishte rezultati pra i takimit të Washingtonit dhe marrëveshja ishte një befasi për gjithë aktorët në Kosovë, duke përfshirë pra edhe shoqërinë civile dhe publikun, pasi që deri në momentin kur është publikuar marrëveshja nuk është ditur përmbajtja e saj. Dialogu ka rinisur në Korrik të këtij viti pas gati 2 vitësh ndërprerje.